Por unë një gjë të garantoj. Në rast se vjen ti në podcast, ke për ta shijuar maksimum ashtu siç e kanë shijuar. Jo, më zemra ime, se ti mua më the, ti sapo më the, është një oportunitet. Po pra. Për ty që të rrisësh famën. Po. Ndërkohë, nuk dua, se s'dua famë. Ça do ti për shembull? Ta trajtojmë temën. Ça do ti moj? Të japim këshilla të mira nëpërmjet teje tek publiku, sepse po ti jo, je njeri me eksperiencë. E shikon publikun im, e shikon që po më shkon djersa atje ku mos ta them tashin. Pse më aty do jap mundësi. Eksperiencë dhe me jo. zemër të mirë. Jo, edhe duhet ta shfaqësh gjithën vetëm tek pull vetë aty në prezencën tonë sigurisht, po zënë se je vetë. Tek pull e shfaq unë veten këtu. A, po si ti. Unë besoj që jam shumë mirë deri tashti, zemra. Mu m'erdhi jastiku kshu, apo m'erdhi skiç kshu? Ma jep mua, ma jep, ma jep se është imi, më zemra, kam të këtyre, se dikur qatë drejt që janë kata ndisan, e më të hidhe. Po Alba. Alba. Uuuu. Mu të, e, mu të vrima hundës plako ta futi jastakun. Plako do kapsh kamerën. Më është shpijët kara kjo, pra, s'desha me spiunu. E di që s're, ama e di që tendenca oh, jote ishte... Pa sharot, oj Alba. Andrea. Sti me fule. Por kryt ta rëpet kara e esteri, pa sharot. Oh, e, Anduel, e di cila ishte forta? Oh, Unë synoja, Anduel. Se? Anduel. E forta. Njerëzit kara e esteri mi. Më dëgjo pak. O Anduel. Andrea, unë synova t'i bi te këmbët, i shkoj te koka. Jo, i shkoj te hunda, zemra se ka më të madhe hundën se se këmbët. Ka ka pradari. Andrea. Do, do të tregoj disa ditë tash. Oh, i ra limit më në shtëpi. Gjuha shkon ku dhe dhëmbi. Alba, foli, foli. Shkon, shkon dhëmbi ku dhe gjuha. Ka gjë. Ka shafë. Pse ra Ester, ne luftojmë për ty, Ester, shoqen në ditë zeza. Ta fusim mu, shoqen në ditë zeza, Allah. O, sa ke vra. Ua, ça ishte ajo e pamundur. Zoti mu këtu. Ua. Se pa bëj zot, Klara këtu pa. Te shpatullat më të rash. Oj, jastakin edhe ile mos mi qit mend. Po mirë ta punë. Ku ti bie më para? Po jo, jo me. Bravo. Ja shumë nga kokën. Alba, ma mirë shumë, ma mirë shumë për du. O, s'ta ka bëhet shotë të daut. Ka bëhet një goditje sa për pesë. Bravo, Andër. O, nu. E prita Alba, e prita. Hajde aty se sina në kopsh fëmijë është të lymne kështu. Alba, Rrasja e kështu, gujës, bam. Për sytë boll dhe gjujtja në por. Pa, pa. Tërë se lirohe. Ishte shumë e parashikueshme. I gërë. E, po ta rrasë të ftyrë da, sa kësha që... Auç, miku Foxy Eyes, pak më shtrembët. Kështë ftyrë. Kështë jami. Jami. I jemi, je. Vaj Sozana Majloku Ta hëngsha sherbetin. Po sa mirë, inshallah e u mush men bile dhe ja ka trondit trunin. Mushu men, unë musha u mush xhepi jem. Çaj kerr që atje është kerri jem, e çaj... Hajde se si jena kopsh fëmish tani më bë kështu non stop. Qa po vjen si Xhebrailanësh? Do na bo sfilat, më se s'pi del Qa po vjen si Xhebrailanësh? Shiko kamerën. Si çfarë ta bëj sfilatën? Si çfarë ta bëj sfilatën? Mandi, Brazil. Ja bëj me yllin. Jo, ti bëje me yllin. A? Ma stakfurullah. Me yllin e bën Big Basta. Sfilat mër. Sfilat të thënë unë. Unë nuk jam model, ai është model. Po e shoh e kështu, do ta po si bash super goditje. Ando super goditje këtë. Ajo Foxy Eyes që më ishte zhvendos, më shkoi prapë më ven Foxy Eyes. Ando çfarë, do pranoj se pas shku me një Ishte zhvendosur tani. Jo menja, Foxy Eyes, se disa e kuptove çfarë jo, jo. Se di çfarë. Foxy Eyes janë fije tërheqëse që tërheqin pak vetullat. Si pasan vjell. Janë harxhu të mia. Si pasan vjell krejt. Një ja keni jep kësaj po në vetë. E po një alë. E a ka ne kush nektarin? O Ester ke nektarin? Ka jep kjo këtu që t'ja nuk i flok. Vete, ju po shoh zotin. Po, nektarin. Ja të shoh një çka kemi këtu. Nektarin, po pa. A s'u koni U shku. Llokumi me. A po që që i ka marrë kjo 4 a 5? Eyes, I have mango eyes. I love, I do. Shu, e do shu? I ka marrë se më ka kallzu heq. Boronis. Ja. Ajo, ajo e rosta aty çash? Jo, jo, është pizë këto. A do mango? I, no, I have mango. A do mo? No, I don't. I don't do. I do don't. I don't. A do në... Ysh, që në shkoj. Erë me bo sfilot të ti. Rën. Qa më gjytyri, qa? Gjyto! Tu vazhdo me madh. Ester, rregullo mikrofonin. Po drit! E gergullova. Ta përmen tani Andrea, të ta kom jep kremin, ti kom ly dur. Ik, Do për durët ti? mos merr se e pësoja si ilaç. Po nuk duhet. Për fytyrën t'ja blani jot. E disa efektive është, se është shumë është bleta, Andrea. Po ta duash, po mos duash në Do të ta rregull. preni edhe vetë vlla, vlla, e Bëja si s'ka, tamam. Sa e... Andrea, ma thuj të vërtetën. Cila është arsyeja që nuk e don? Se du. Dua sepse kam merak se fytyra është fytyrë. Kjo është apostafat edhe për ata gjëra, prandaj Po, po të po, them. po, po. Andrea, Shiko, po ta kisha në dorën kurriz me ndaj vend tjetër, nuk kisha problem, por në fytyrë Okej, ti e din, ama ta dish është apostafat edhe për këta gjërat. Të besoj, okej? absolutisht, por kam merak të fytyra. Nuk e kam se e kam në aty. E di. Prandaj pyeta. Dua krem tamam. Më thanë ta bëj me akull, e bëra, u lentja, ajo është gërvishje. Po, ndërsa kjo është apostafat për atë për me i largu ata shenja. kus merr O, vesh, Luli, o Allah. Po ti e din prap vet. Vetëm pyeta që ta kem unë qartë përse. Të falim- Wow, sa e mirë që je. Faleminderit. Por mund ta kishe vetëm fakti se po ta jap unë kremin, prandaj. Oh, Se jeni juve Oj, me Nur. mendje të djallëzuar me motë xhani, nuk kam faj unë. fuko, fuko, Kisha dyshimin tim. Uj, non, se më ka dhe, e thyva drasën. Ua, faleminderit shumë. Uj. Ylli, Ua, bo e bëj qika për të. E bën kohën dhe kësha. Ester, rregullo mikrofonin. Mm. Se i ke të duru, sa që. Buk, jo po kputesh pas buke dhe lodhja dhe gjërat i kanë kështu. Jo do hapet një debat çuditërisht. Kush mendon se të dalë nesër? Vështirë është. Logjikisht. E Mu më duket se ka qenë dominim shumë i dobët kësaj radhe. Në kuptimin, po di, s'ka shumë adrenalin situata. E prisja sikur do bëhet diçka shumë e fuqishme se kaq. Është shumë dobët situata, nuk e di. Edhe këtu e ndjej shumë dobët përditshmërinë. Bëhet një bam, edhe shpërndahen gjithë, edhe sikur e harrojnë atë bamin që ka ndodhur. Se bëjmë bam, pastaj zbuten e ringrofen. Ndërkohë që bami kur ndodh njëherë ti duhet të dish mbash qëndrim për bamin që e bëre. Jo me shku me u ngrof menjëherë me tjerët. Me bumin. Po, kjo i bie si me politikë me lëpirje, jua bën bum njerëzve, jua bën njëherë 5-0 në debat, pastaj i afrohesh i ngrofesh, që fjala ta marrësh me të mira, që ta kesh fjala prap hapësirën me bë 5-0 në debat, nga tjerët që e bëjnë këtë gjë. Po kështu në zakonisht mas prime-eve. Që edhe ajo, i dëgjon muhabetet, e as ka lidhje fare me muhabetin që po bëjmë këtu. E merr të keqinterpretum gjithë muhabetin. Edhe në bazë kësaj, shkon funksionon prapë. E shef si i shfrytëzoj rastet e keqinterpretimit? Edhe kënaqen. E pas atje me. Shef ofendimet? Menjëherë ju vjen, menjëherë ju grin nga mrena. O fake njeri. Po, O njeri pa respekt për vetën. S'ka respekt as për trup, as për fytyrë, as për tru, as për se. Të ofendon ty në inteligencë. Automatikisht. Po këta se kuptojnë sa sa thellësisht preken me fjalët që i japin. Gjynah që i ki 28 vjet ti. E kupton? A e kupton basta, a e kuptove? Vetëm keqinterpretime, vetëm kapet një fjalë, e kthejnë si ju konvenon vetë, gjitha, edhe e bëjnë gjithën. Dhe për zotin, busi në Po fut për neve, po shkoj për ngoj. Tepër thjesht ngarkohesh, jo se realizohet vërtet në një ngarkesë të jetës. Në lojë jena këtu, s'kena ardhur. Shko flaj zemër me që për ula me ta që se... Ka qenë shumë dobët. Ma ka bo 5 me 2, me 5 me 0. Ma ka pas adrenalin. Hajde. Ka pas adrenalin. Apo s'ka pas? Po, ti që shohësh nga tavolina ime, ti vjen prap këtu. Normal se të këshyrja ma ke bo 5 me 0, që është? Kush foli për ty një? Për neve fole ti? Fola për gjithë, po. Për ty personalisht Edhe unë jam jo. mbi të gjitha. Bota nuk rrotullohet rreth teje. Edhe unë jam mbi të gjitha. Pse e kërkon me zor? Se po të kallzoj që 5 me 0 Apo s'kishe me kë të kapësh në debat. Jo, moj ti e fillove debatin. As nuk kishte lidhje me ty. Mirë dhe unë po du me ngu. As nuk kishte lidhje me ty. Po du me po du me ngu. Kam çfarë flasu. Po du me ngu. Po pse do me ngu? Do me bë edhe ti po fol për neve. Do bësh edhe ti spiunllëkun. Mm? Ti keqinterpretosh muhabetet si Kejsi. Se harrova, ishit shoqe bashkë. Po, ça ki probleme Kejsi? Si e vetë bësh si shoqëria. Ça ki probleme Kejsi? Zero probleme. Dhe po se për mënyrën që ka dalë prej shpisë, pra. Pse ju se përmendni? Na e përmenim të po dua shumë. një fakt, një realitet. Kejsi, I love you. E po kush je ti me më komandu mu se këtë përmend dhe këtë s'përmend? Askush. Unë të tregoj ty mos e përmend me mu. Ti përmend e ku dush. A erdhe ti këtu? Mirë, mos kam të fol për Kejsin. Ku jam unë, atëherë ti do dëgjosh gjërat që i flas unë. Okej, edhe në rast se unë vi aty ku je ti, unë prapë do të flas atë gjë që unë e du me fol. Okej, në rregull, s'ka problem, e përmendim edhe Kejsin, nuk ka problem. Hm. Mhm. U kënaqe? Shumë. Bëj qefi. Edhe mu bëj qefi. Edhe inshallah kënaqesh akoma më shumë. Edhe ti inshallah kënaqesh akoma më shumë. Duhet ndonjë gjë tjetër? A duhet ndonjë gjë tjetër ty? Ti erdhe. Unë unë po rri. Jeni duke bo si të vegjël. Po, vëlla. Mhm. Mhm. Edhe çfarë duhet tjetër? Se s'po të marr vesh. Po, Pse erdhe? S'po të marr vesh kot. Erdha. Pak të mirë që e tregoni që e kaloni kohën kot. Vetëm kur flisni për mu, paktën e kaloni pak me rëndësi kohën. Ndoshta Po, mësoni diçka. Ndoshta, prej teje sidomos. Shumë kena mësu. Sa mirë që e pranon. Mm. Më bë qefi. Edhe mu, gjithashtu. Kush mendon të që del? Kush mendon që del nesër? Kush mendon që del nesër? Vallai, me qef kështu isha gëzu edhe, kisha bo darsëm kështu vetë, mm Alba, po, s'e di. Ju e keni dhënë deklaratën. Qoftë ma do e mbani deklaratën, a jeni burrnesha. Që rast se s'dal unë, a do dalësh ti edhe Big Mama. Kejtin atë mirë. Se Big Basta, s'e di a e ke marrë vesh, Big Mama dhe Nuri, të dyja kanë thënë që natën e parë të prime-it pasi e mbarum, në rast se Alba nuk del të hënën, do dalin automatikisht vetë me vullnetin e vet lirë, edhe Big Mama edhe Nuri. Po, në rast se unë nuk dal. Deklaratën e kanë dhënë, sepse kanë dhënë deklaratën që unë as nuk e du çmimin që të rri këtu edhe të jem pranë një njeriu të tillë si Alba. Unë çmimin e kom fitu, nuk e du çmimin. Çmimin e kom fitu. Flasim për çmimin financiar, që gjithë e duan çmimin financiar dhe mos bëni ju si hyjnor, fjala nuk doni gjëra tjera. Nuk ka lidhje me çmim këtu, mu nuk më po, po, intereson çmimi. Ty nuk të intereson, po ti je ajo që ke thënë, Që të duhet çmimi për të realizuar gjëra. Pse merr negative që ju duhet çmimi se ça ça ka me rregullu gjëra. Gjithë kena ardhur për çmimin, këtu nuk kena ardhur për gjë tjetër. Mirë, mu nuk më intereson çmimi mua. Po ti je vetë ajo që edhe në podcastin tim edhe të Esterit, po. edhe në ambiente tjera ke po. thënë që çmimin do e marr ta fitoj për disa arsye të tuaja. Edhe nëse nuk është çmimi, e kom mësu pi Albës që për një muj, muj mi marrë 100.000 euro. Jo, ti e di që mund të marrë për një javë ose një muaj, qoftë edhe për një ditë 100.000 euro. Kam i vetë krejt ata tut, Qysh i merr Alba 100.000 euro për një muj ditë? Të mitë, po ti as nuk i njeh të mitë, edhe kurrë s'ke me i njoft se kush janë njerëz të mi. Interesona unë, jo moj se ti Kurrë s'ke për ta marrë vesh. Duna me gjetë. Askush në këtë shtëpi nuk mund ta marrë vesh se kush janë rreth tim. Ti pra, qysh i merr 100.000 euro për një muj ditë? Kur nuk e kanë marrë vesh njerëz ku e ku, s'mundeni as ju ta merrni vesh. Do me thonë, i merr, i bën tinza ti, s'i kallzon kërkujna që i merr 100.000 Po, rrethi im është fshehtas, nuk është për publikun, është rreth privat. Jeta ime personale është ekstrem private. Nuk e nxjerr në publik. Sa për informacion. Po unë e di që ti ndoshta nuk e kupton aspak aspektin e fjalëve që e them unë. Përderisa duket nga reagimet e tuaja që ti i keqinterpreton, patjetër për të keq gjërat. Mundësisht edhe gjërat e pamoralshme. Këtë gjë e shoh shumë mirë nga reagimet e tuaja. Por reagimet e tuaja nuk është se më flliqin mu. As mu dhe as kënd tjetër këtu në shtëpi. Patjetër, gjithashtu. I njëjti muhabet është edhe për ty. Unë nuk po të bie aspak mbrapa për asnjë gjë. Je ti ajo që bie mbrapa. Jo ti ajo po që po më mizën këtu edhe po e bëj fare se ti kur i shef tjerë ti ke të fol për neve. Ti ke të jo se kqyri vetëm pasqyri tri herë. Po. Edhe unë make up. Ti kur flet me neve, shyqyr Zotit, unë jam shumë e paqtë me vetën. Ti kur flet me neve, e shef vetëm pasqyrë. Dhe këshilla që na jep neve, uroj që ti nuk i kqyri kamerat, nuk jetoj për kamera. Oh, ti nuk jeton për kamera, pse ke jo. ardhur këtu? Kom ardhë për vetën tënde. Pse ke ardhë për vetën tënde? Për çfarë ke ardhë për vetën tënde? Sa, am ke po najherë të fol vetëm me vetën me kamera? Am ke fol për çfarë ke ardhë me vetën tënde? Fol me kamera, unë vetëm Për çfarë ke ardhë për vetën tënde? Am ke po najherë të fol vetëm me vetën me kamera? Në rast se s'ke ardhë për kamera dhe për çmimin, për çfarë ke ardhë? Për vetën tënde, me kallëzu karakterin tënd. Kujt ja kallëzosh? Publikut, nëpërmjet kujt, nëpërmjet kamerave dhe pse me po, kallëzu vetën me fitu çmimin? Se ka, jo, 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 nuk është për çmim, nuk jam, nuk jetoj për çmim, nuk jetoj për pare. O jeton për çmimin këtu brenda fermë. Ma kryesorja është po mos ishte çmimi, ma kryesorja po mos ishte çmimi, nuk do kishit ardhur në fermë mbrena. Nuk të vyn çmimi kur s'ke fytyrë. Në rast se nuk do ishte çmimi, nuk kishe ardhur fermë mbrena, as ti edhe asnjë fermer tjetër. Dhe këtë e keni kot, vetëm i keni gënjeshtra. Kur s'ki fytyrë nuk ki çmim mo, nuk ki. Pse s'ja thu vetes ta fjalë? Nuk ekziston, ja kom thonë Ja shi pasqyrën e ke. Po ja thu vetes ta fjalë. Po, po, po. Mirë është me e ditë se kur s'ke mm. fytyrë, kot që e ke edhe çmimin. Oh, jo, se po çmimi nuk ta ble fytyrën. Po, po. Ta ble zemra, oh, karakteri. Aha, po, edhe karakterin që e ki ti. Po. Mhm. Po. Atë që e kam e kam. Me le. Unë mendoj. Sa po e pranove që ke ardhë për kamera dhe për çmim, edhe për asnjë gjë tjetër. Ajde. Unë mendoj që... Këtë ajde. Unë mendoj që ju femrat këtu jeni potencial shumë i fort, edhe duhet ta marrë njëra tjetrën shumë fort. Mendimi im. Siç e kom thonë. Ti mendon se tu kesh njëshe duke ma bë mu kështu, ajde? Ti as në sy nuk mund më shofësh mu kur të flas unë ty. Po, Edhe ja ku e tregon veten. Kjo ajde. Dhe ishim të bëmë muhabet për fenomenet që në si bo, sikur se ka mendje që unë po i flas. Po jo mër se e Se e kupton shumë mirë që nuk mund ta përballoj edhe pjesën tjetër. Kjo ajde. Mm. Kjo ajde. Mhm. Mm. As nuk ja ke iden. Mm. Kjo ajde. Pak po më kërcënon. Jo, s'ka lidhje me kërcënimin. As nuk ja ke iden. Merre si dush qysh dush. As nuk ja ke iden. Apet po të them që ajde, veç po të kallzoj që as nuk ja ke iden. Juve, zemra ime, e shifni jetën vetëm fermë. Nuk e shifni jetën pas ferme. Uf, kërcënimi i tretë. Uf, kërcënimi i tretë. Këtë ajde. Uf, kërcënimi. Kjo është kërcënim. Ajde. Kjo është kërcënim. Apo do Ti jeta ime s'shënke përballë fare me jetën rast se këta fjalë të mia i merr kërcënim. As nuk shënke përballë tamam akoma me jetën si duhet. Shihemi edhe jashtë firmës, pa marak. Ose je përballë, jo, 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 do ta realizoj këtë dëshirën tënde që mas firmës do po vi të takoj. Ti ke qejf me u bë protagoniste me detaje të paqëna, se ndryshe s'ke si tregohesh protagoniste. Përderisa kapësh te detajet e punës shpije. Ti. Protagonizmin e bë me detajet e punëve të shpive, me keqinterpretimet e fjalëve tjerëve, se ndryshe s'ke si të bësh protagonizëm. Kur të vije realisht një kërcënim, atëherë ta bëje hallall dhe me bo rolin dhe me diskutu fenomenin që të bëhesh motiv për gjithë popullin që na ndjekin. Po nuk mundesh me detajet kota, vish edhe të bësh kërcënim. Bësh protagonizëm dhe të nisësh kauzën. Kauza jote nuk funksionon. Kemi më pa jashtë. Oh. Ka një jetë pas ferme. Shumë të gjatë. Ja sa i keqinterpretove prap fjalët e mia, prap këtu mbrenda një minute. Një minute a dy minute. Një minute a dy Brenda një minute. A një minutë, okej, thash ti mëse Edhe akoma s'e pranon vetë vetja jote. Se ke harru moti me përmend. Ma trego një herë ti se unë s'e di akoma. Po dhe se ke kry Le që harrova, ju dhe përgjigjes ti, nuk ke nevojë t'i japësh prap përgjigje. Bravo. Jetën e dini vetëm 3 muj ditë, nuk dini se çfarë bëhet me jetën edhe pas. Ti je shyqyr që e din jetën gjatë. Duket. Duket. Se jeni ju që silleni kështu, jeni ju ata që lëpiheni pas ferme dhe këtë e kam kështu, Po, bind po. me 100%. Bravo. Ama kur të lëpiheni pas ferme, Te ti kena me metna. zero. Te ti kena me metna. Ty sidomos, Ah, e di sa Alba. mirë do të vijë jeta, se gjithmonë e ka dëshmu eksperienca të çdo njeri, që njerëzit që i bëjnë këta gjëra janë pikërisht ata njerëz që të vinë mbrapa. Bravo. Ama kur të vish Ka me mbrapa, të ardhë mbrapa, mos harro. uroj që të kesh reflektu. U kry. E ke bo pak edhe këtu mrena, U, u po e di kry. shumë mirë që ke për Po, ta po, bërë edhe po, për po, jashta. bravo. Eksperienca e ka dëshmu. Bravo. Njerëzit si puna jote, Shumë që bëjnë vetbesim këta lloj ki. stilesh, Shumë ki që vetbesim ngrenë shpirt. kauza, Shumë të ki vetbesim. paqëna, Shumë dhe që ki vetbesim bëjnë shpirt. vetëm për protagonizëm. Ja pikërisht zemra ime njerëzit si ju që kur vjen e ardhmja lëpiheni se keni karakterin e dobët, nuk dini të vlerësoni atë që është për t'u vlerësuar. vetbesim shpirt. Po kam vetbesim. Ashtu siç më pat natën e parë. Dhe jo deri në fund kësaj verme, po deri në fund të jetës time dhe jo kaq sa e kam, po akoma më shumë. Faleminderit. S'ka përse. Ciao ciao, hajde, ik.